1906. Ndron jetë Henrik Ibsen, shkrimtar dhe regjisor teatri norvegjez, i njohur shpesh si baba i realizmit. Pas Shakespeare-it, ai është dramaturgu interpretuar më shpesh në botë. 1911. Prurohet Biblioteka Publike e New Yorkut, struktura më e madhe primimeri ndërtuar ndonjëherë në Shtetet e Bashkuara. 1915. Gjatë luftës së parë botërore, Italia i bashkohet aliatëve për të përmbushur pjesën e saj të Traktatit të Londrës. 1929. Publikohet për herë të parë Mickey Mouse, filmi i parë vizatimor me fjalë. Ishte filmi 9 në serinë e Mickey-t, por më e rëndësishmja, ishte filmi i parë në të cilin Mickey Mouse tha fjalët e tij të para, Hot Dogs. 1934. Bonnie Parker dhe Clyde Barrow, një çift që bëri vjedhje të famkeqe, u vranë në një shkëmbim zjarri me policinë në Louisiana. 1945. Heinrich Himmler, shefi i Gestapos, kryemet vrasje gjatë kohës në Burg. Historianët thonë se ai u shmang varjes në litar. 1992. Pritet Giovanni Falcone, gjyqtari dhe prokuror italian që pjesën më të madhe të jetës tij ja kushtoi luftës antimafia. Ai u vran nga kolonezët me bombë në autostradën A29 pranë qytetit Capaci në Palermo. 2002. Miratohet protokolli i Kyotos pas ratifikimit të tij nga Islanda. Ky protokoll është një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme, sipas të cilës vendet e industrializuara duhet të paksojnë së bashku emetimet e gazeve serr me 5.2%. 2004. Pjesë e terminalit 2E të aeroportit Charles de Gaulle në Paris shembet, duke vrarë 4 njerëz dhe plagosur 3 të tjerë.